Gjykata e Tiranës ka miratuar urdhrat e mbrojtjes për dhunë të ndërsjellë mes ish-çiftit mbretëror Leka Zogu dhe Elia Zaharia. Pajisja e tyre me urdhra të menjëhershëm mbrojtjeje parashikon që mes tyre të mbahet një distancë prej 5 metrash. Po aq, princit do t'i duhet që vajzën e tij 3 vjeçare ta takoj vetëm në pranit të dadës së saj për të shmangur një tjetër konflikt. Po këtë të enjta, prokuroria nisi hetimet për dhunë në familje pas denoncimit të Princ Lekës se u godit nga ish-bashkëshortja Elia Zaharia. Pas marrjes së dëshmive, hetuesit kanë në duar edhe video në përplasjes fizike mes tyre, e cila bëri xhiron e rrjetit. Në një deklaratë të pallatit mbretëror, është mohuar kategorikisht që videoja të jetë shpërndar nga Princ Leka. Ky i fundit akuzoi policinë e shtetit që administronte videon si të përfshirë në publikimin e saj, pasi ajo i është dorëzuar si provë materiale. Oborri Mbretëror shprehu zhgënjim ndaj institucioneve lizbatuese për cënimin e të drejtës së anonimitetit, e megjithatë, policia e shtetit i hodhi poshtë pretendimet. Sipas dëshmisë së Princ Lekës, konflikti mes tyre nisi kur ai shkoi të takonte të bijën në shtëpinë e tij, ku jeton së bashku me të ëmën Elia Zaharia, por u konfliktua ashpër me babain e saj. Në fakt akuzat mes ish-bashkëshortëve kanë qenë reciproke. Princesha Elia Zaharia ka reaguar ashpër në rrjetet sociale, duke thënë se ndihet në një situatë të vështirë kur përballet me dhunën e ushtruar nga Princ Leka drejt babait të saj 73 vjeçar. Jehon kësaj ngjarjeje i ka bërë edhe media britanike Daily Mail, e cila shkruan se Princ Leka dhe Princesha Elia kanë shkaktuar tronditje në të gjithë Shqipërinë pasi një video në një përleshje fizike u shfaq në internet. Prej një viti, Leka Zogu dhe Elia Zaharia janë në proces divorci.